Bashkia e Përmetit ka filluar planet për të administruar sa më mirë mbledhjen e mbeturinave urbane për të patur një mjedis të pastër. Këtij qëllimi ka shërbyer edhe nisma të rinj aktiv në mbrojtje të mjedisit, nga të rinjtë e shkollave të qytetit, të cilët nëpërmjet një projekti të financuar nga Bashkimi Evropian në zbatim të programit Reload, por edhe të mbështetur nga Bashkia, kanë dhënë ndihmën e tyre për të sensibilizuar opinionin dhe për të realizuar atë çka u intereson të gjithëve për të pastruar mjediset ku jetojnë dhe punojnë. Ata ndërmorën një studim nëpërmjet vëzhgimeve dhe sondazheve në teren, duke evidentuar gjendjen konkrete se sa i pastër është qyteti dhe si është informuar komuniteti për punën që bën bashkia në këtë drejtim. Çfarë ndihmëse duhet të japë çdo pjesëtar i komunitetit për të ndërgjegjësuar cilindo se mbetjet dëmtojnë shëndetin dhe ulin nivelin e jetesës. Këta të rinj i bëjnë publike rezultatet e punës së tyre para bashkëmoshatarëve, punonjësve të bashkisë, këshilltarëve dhe bashkëqytetarëve. Ata evidentuan edhe dobësitë e punëve, duke i sugjeruar bashkisë që të jetë më lidhur me komunitetin. Të organizoj digjesa publike me të informoj atë për çdo situatë, të kërkoj ndihmën për të kontribuar në realizimin e menaxhimit të mbetjeve, të bëj diferencimin e këtyre mbetjeve në burim dhe të rikonceptoj mirëmbajtjen e mediseve, si nëpërmjet shpërndarjeve të koshave, por edhe duke bashkëpunuar me kompanitë private për thithjen e mbetjeve të qelçit, plastikës dhe letrës, dhe për të ricikluar ato. Edhe për të pranishmit e tjerë mbështeten veprimtarinë praktike të rinjve, duke ngulmuar në bashkëpunimin e përhershëm mes të rinjve dhe bashkisë për implementimin sa më shpejt jetë e mundur të praktikave europiane në menaxhimin e mbetjeve.